Është hapësirë ndërmjet ëndrrave. Nale, nale, pak, nale. Nale, nale, se po më... Tani, kjo goca shikon jetën e vet. Kisha po të fol, më, po prit më njerë, prit më njerë. Po, po të shpjegoj situatën. Prit se shiko, shiko, se s'e kom menu shumë. Shiko, më kisha, që kisha bo. S'i kisha lënë rahat. Shë pra, s'i kisha... Po, punë e madhe, mbizotëron dashuria, s'do pyes për ty. Ani, s'i kisha gjujt aty naj. Aty e, o zëri. Allah, oj. Jo kisha lënë rahat. Dhe ai ma cilën një shumë të vënë. Po. Ju kisha thonë, prit në besë, a pse s'kisha pas drejt, me thonë ty. Po, pi, qashtu më kisha një një sen, kisha thonë, o best friend, o i tradhtar. Allah. Po, po, se më kisha unë pak i notë. Kisha reagu, qashtu kisha reagu, o dyftyrësha, s'i kisha lënë rahat, vallaj notën, kisha pas zullum prej meje. Dihesh se... Ti gjitha këto gjëra... Jo, është një farë nga më Ti gjitha ato gjëra që ke bërë, në aspekt me mua, i ke bërë se ti e ke kuptu që unë nuk jam ajo gocë që ta luj filmin kështu. E para, apo ajo gocë që është kaq me nefregiste dhe që këtu brenda të paktën, se unë jashtë kësaj shtëpie patjetër që të shikoj jetën time dhe të shikosh jetën tënde. Pse nuk ja afru ti mu, pro, s'u ke afru ti edhe? Po ti edhe ti më ke pasur. Më ke bërë me u ndje mirë. Po edhe ti mu. Më ke dhënë energji të mirë. Edhe ti mu pra. Po. Që kom e bo, pse s'e kom çu Po unë ta kam shprehur mo, ti më ke hedhur poshtë. Po ça me bo, më që dytë më... Po unë prandaj ta kam duru çdo gjë. Pa, më dytë na ka dash me njëri tjetër me nejt, më ça me bo, Po po unë e kam pranu, ti ke thënë unë s'po du me pas më te kryt. Ti ke thënë po më ndjek nga mbrapa, ti ke thënë s'po më len rahat, unë nuk e kam thënë. Unë i kam qëndru koherente asaj që kam shprehur. Ani, nese, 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 nese. Nëse ma kupton veç qëto të fundit, ta kum thonë, e ti kum thonë, edhe po ta thonë, veç kupton, edhe qësaj që të kum thonë po m'rrin te frika. Të kum thonë një mjerë Egli. Për respektit të madh Egli, unë e di që të kum thonë lëm familje që të ka, edhe respektume, o pasha zotin, çik ma respektume ka herë s'kum po. Po për respektit të madh, dikur s'ka qef. Për respektit të madh, të ku ti nejt gati. A që shpedon, që shpedon. Unë e se du. Po ti pse e bën vetë këtë? Po prit, bre, se që shë ke bo ti se...